Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Njerëz që mendojnë në këtë vend më prekin, më vjen një si kështu. Mendoj për atë puhiz që ndjej në veshët e mi, që lëshojnë fjalët e tua kur më flet, që për pak më bën të harroj, më bëjnë të harroj se duhet të marr vesh ç'thua. Se mendja për pak më fluturon diku tjetër. Mesazhe zemre. Tek çerçafët që i velvit era teksa thahen. Tek bari i gjelbër mbi të cilin e shtrir. Për të marr frym pa kufi në qiellin blu. Në atë bar. Për të thithur atë ajër të pastër që pothuaj këndon në veshët e mi tani. Me zërin tënd që vallëzon mbi gjelbrimin. Nën kaltërsi, nën çerçafët, në një ëndër. Kolo, kjo ishte një poezi. Shiqur që baroj. E gjitha për ty. Na e kanë dërguar dëgjuesit tan për te oqeanit. Pastaj nga jo të gjithë, njëri. Nuk ka shëm ndërtuar. Si thash, mos është një që ka vdekur, na ka çuar kështu me sancë. Nuk e di, ti më thuaj nga dhe më thuaj si quhet. Më vjen si, mos është Safoja Gre... Jo, më vjen si e dëgjuar kështu si e rim. Kujtja kanë kushtuar këtë ty, Kolo, është një dedikim për ty. Oh, e falenderoj shumë, është M apo F? Dedikatori. Është, nuk e di. Di vetëm që quhet G. Si, Lina, a je dakord ti? Ai e kuptoj shumë mirë. G? G-j? Nuk e di. Më pëlqen shumë Blerina, faleminderit për këtë dedikim. Ty të duket normale që një burri kushtoj një burri tjetër dhe të martuar madje një poezi kështu? Po jo, nuk thashën që është burr. Ose mirë. Nuk e di, mendova se është burr e thashë. Po... A kemi arritur në atë pikë emancipimi që burrat lirshëm të shprehin dashurinë dhe simpatinë për njëri tjetrin? Po, më për këtë nuk, domethënë nuk më duket kaq e vështirë, thjesht më duk goxhë ndjer. Dhe meqense jemi tek gjërat e ndjera. Si ndjehesh? Prilli, ndjehem shu me një vibracion nga brënda, pra po vibroj emocionalisht. Ato çarçafët më duken pak të tepër dhe shtrija në barë, po nejse. 8 prilli është dita e rombëve. Dhe njërë në vit, pa. Rombët dalin dhe lajme. Me qënë se kanë 8 prilli. Është shumë e vërtet. U përpoqën, komuniteti u përpoqë të dilte me një protest. Kur dëgjoj hallet e tyre në protest, më kapi një lloj trishtimi më i madh sesa kur dëgjoj këtë poezinë. Sepse kalojmë sa shpesh kalojmë dhe shohim që ku diun në lagjet më të varfra, më të mbaruara pas një lloj investimi, ku diun pra pas një lloj si ta them, upgrade në shqip, se s'më vjen fjala tani. Po e quajmë përmirësim. Të shtëpive ku banojnë etj, pa shanse në shkollim, në arsimim, në punësim etj. Kalojmë aty dhe nuk i vëmë re. Një herë në vit na dalin dhe në televizor. Dhe meqense një herë në vit dalin dhe në lajme, po lexoja, ja ta hap këtu. Që vetëm në Korçë na qen ka 22.000 rom. Okej. Të cilët janë në gjendje si gjithë si pjesa e madhe e romëve, un kam takuar rom shumë të suksesshëm, pra rom që jo vetëm muzik, po. Po po. Se un desha të pyes muzika jo, kalali shpirt, kalali xham që xhan që është kënga më e dëgjuar shqiptare në gjithë botën. Po. Është un besoj që një vlerë shumë të madhe pa hequr zonjës Gunbardhi vlerat, po. Paktën gjysma suksesit, un do thoja edhe çik më shumë është aty burrit rom që s'vjen emri tash që këndon me të. E fakti që s'vjen emri është gjithashtu. Po. Një gjë rënd për mua. ma ai është mandi i famshëm. Mandi i NT-s. Po pra po. Un jam më fans i ADSB-s se sa i mand NT-s, me thënë drejtën, por mandi i NT-s është një vlerë e madhe brenda asaj kënga. Nuk e di ç'po si po merreni vesh me Artenën, nuk e kuptoj domethënë. Artenën po... më flet në vesh mua dhe ma bën dhe me shenja që andaj, po. Okay. Ti je me shpinë nga regjia dhe nuk arrin ta lexosh ti lexosh shenjat e Artenit. Por po flisim për Romët dhe 22.000 vetëm në Korç. 22.000 e dashur Blerina. Që me sa duket u ka ikur edhe dëshira për të kënduar, po thoje. Mbase këndoj në ku diun. Por këndoj ndoshta për qejf të vet, por në Korç ti nuk i sheh kur shkon në Korç ti nuk i ndjen këta 22.000. Mm. Pra dukshëm nuk janë në qendër të Korçës, pra dukshëm janë në periferi dhe goxhat izoluar.
Nuk e di, shkon kosh heronte, u shkoj shpesh kosh. Un kam shumë kohë që nuk kam shkuar në kosh. Por vetëm kur i shef në rrugë të vegjël duke lypur. 22.000 dhe problemet e tyre nuk mbarokan, po ti lexoj. Deri te mungesa një streje për dhjetuar, kuptoj. Se s'po flas për faktin që trajtohen si qytetar të dorës dytë, e ku diun se çfarë. Dhe gjitha kjo është për fajin tim. Pse? Blina, edhe një herë, është herë që më bën një pyetje, pa retorike, retorike. Ne përgjigjes të gjithë për çfarë do në këtë vend. Jam shumë dakord me ty, Kolon. Kështu që nëse Romët i keq trajton bashkia Korç, bashkia ndoshta jo, po ku diun kush i keq trajton në Korç. Me siguri sistemi, propozojmë fajin vetëm bashkisë, sepse edhe qeveria qendrore ka plot bëj ministritë etj etj. Por nëse gjithë ta keq trajton Romët dhe nuk japin mundësi, un jam fajtor një lloj bash me ministren. Që del një vit të bashkohen, të bashkohen. Kaq kisha për të sensibilizuar vetveten dhe njerëzit e tjerë si puna ime. Bukur. Besoj që nuk kam halli për të qartë apo. Jo, nuk kam. E mbyllem atë poezi në halle nga bota, sexuale për mua. Keni halli nga bota ta qajmë shumë. Kam halle, pse di tani sipas kutit, po nuk di nëse kemi mjaftueshëm kohë për të trajtuar këtë hallin. Për shembull, Kolo, është i madh shumë. Është kështu mesatar në një qytet të Rumanisë. Quhet Cluj ose Cluj. Ka shpikur një sistem shumë interesant të pagesës biletës urbanit. Pra problemi është, me sa kuptoj, në QRC, që është qyteti rumun Cluj, që ndoshta shqiptohet Cluj ose Çluj, po, kush e di. Në një që di rumanisht mund na thot. Kanë problem pagesën e biletës. E kuptoj. Ata nuk kanë problem, ata kanë hallin që simpatizohen me problemin. Të nxisin njerëzit që të bëjnë më shumë aktivitet fizik. Dhe nuk u thon s'keni për të hypur në autobus, por u thon që të hypësh në autobus do bësh përpara 20 squats. Pra ti mendo të marrësh autobus, squats janë ato ulje ngritjes që ti. E kuptoj, po duhet ja bësh shoferit. Ku duhet ja bësh? Shoferit ose faturinës, është ai që merret me pagesën e biletave. Po nuk ka gjetur një mënyrë elektronike që ta bësh asaj gjës elektronike? Inteligjencës artificiale, të kesh avatarin tënd në celular që ta. Jo, sepse ideja është pikërisht kjo që ata duan që të nxisin njerëzit të kryen aktivitet fizik. Kështu që më bëj 20 squat që ty bësh në autobus ja, dhe do utosh falas. Ja, këtë kryetarit bashkisë që ta aplikojnë Tiranë se vdes për ide inovatore, por shumë la bëja 8 afër ditë 70 sa vjen aty te neve, domethënë që ta bëj që të bëj squat sa për ty në autobus. Kundërkohë do gjeshen dhe do shqyen domethënë siç ndodh edhe sot në për autobusat ton. Meqense po qajm halle qytetesh botërore, dhe kjo ngjan më tepër si halle suedese se sa si rumun. Pra meqense folim për hallin e QRC-s, që është qyteti rumun Cluj, do qaj hallin e QRC-s. Jo, është QJT, sepse qyteti japonez i Tokios. Në Tokio kanë dënuar një burr, sepse kishte një zakon shumë të keq. Bënde skuoca në një farë mënyre në për qezmat publike. I hante, si me thënë, edhe shkon të kruaj, si me thënë, kruan të pjesët e veta delikate të pasme të trupit, me pantalona veshur, edhe ashtu mund të thonë italianët, e kruante në përqezma publike. Po pse qezma? I sigur që... Nga që qezmat japoneze ndoshta janë në qikësi me këshu me majë, ndoshta, themun. Ose të kruen mirë, aty ku të ha. Edhe nuk e dija vjen në nivelin e këti qërë... Jo, e superon, e në sigurje superon. Qërë të cësë që theti, po mu duken sigur janë paka shumë në djetin halë, do më thënë. Bukur. Qështja tundi është, skuatshash edhe fërkimesh.